Bashkimi Demokratik për integrim sot në Palatin e Kulturës në Tetov ka prezentuar platformën e saj. Lideri partis Ali Ahmeti kërkojnë nga të gjithë funksionaret për më të madhe që të justifikohet besimin nga populli. Si parti vazhdimisht jemi parasyve të popullit dhe jam i sigur që besimin që në japin dhe do të në japin qytetarët është i merituar, për këtë duhet të ngrejnë për gjithësi tonë nga nivelli personal në nivelli në institucioneve që u theqin kuadro tona dhe në nivelin lokal dhe na qëndror dhe në kryetë partis Me që i kemi theksoj Ahmeti, ndërko Musa Gjaferi, cilë do tjetë bartës i listës për deputet në njësin zgjedhore pes, njërë është zëvendës krye minister, prezentoj hapa të anshëm për zbatimin e marveshe së okrit dhe procesin e decentralizimit. Si pas të dënave nga viti 2013, përqindje e facimit të shqiptarve në institucionet shtetrora arin 18.3%, dërsa në vendet drejtuasi janë përfacuas me 8.9%. Do të vazhdojmë aktivitetet në këtë drejtim, si në gjyëtësi institucionet financiare dhe të kulturës si dhe shërbimet inspektuas, dhe Besimi, drejtë të jetë i pranishëm edhe në firma private, tha Gjaferi. Ma gjithë zë vendës Ministri Fatmir Besimi, tha se në artimin e platformës kanë marë pjesë ekspert vendas dhe të huaj me qedim të zbatimit të marveshje së ohrit, integrimin e bashkimin e Europian dhe në NATO dhe përmirësimin e standartit të qytetarve. Ma Mira Mehmeti e cila është bardës e listës e deputetve në nëjësin zjedhore një, tha se mbetën në qëndrimin se integrimin e bëhe dhe NATO, do tjetë realitet në mandatin e ashëm për shkak se Macedonia nuk ka alternativ tjetër.